Shenja është e vogël, por një shert madh i a bëri. Për mes kësaj që ka në fytyr i akuzuari për krime lufte, Gorani Shaqir Lutfiu, i umbeti në mendje 10 personave që i umbjetuan torturave njerëzore që ky dyshohet se u a bëri në cilësinë e milicit e inspektorit në stacionin policor në Prizren gjatë luftës. Rrahjeve të Lutfiut me shok që bëheshin edhe me mjete të forta, nuk ju kishte mbjetuar Ramadan Jakupi, i cili kishte vdekur brenda stacionit. Nuk e përdor mjetet të rrymës elektrike. Koristi që i sredstva, elektrishna sredstva, të cilat i avendosin në pjesën e turve dhe organe të qëtëtare. Të bëmat e ti të përmbledhura në akt akuzën e prokurorisë speciale, ky që jeton në Dragash, por që ka në shtetësi edhe të Serbisë. I dëgjoj me vëmendje vetë se asnjërën nga to nuk e pranoj. Nuk ndihem fajtor, e tëra kjo që më vijet në barë nuk është e vërtet, dhe nuk kam marrë pjesë në këtu ngjarje. Ky deklarim i nervozoi viktimat e ti që erdhën në seancën e së martës. Ndonë se këtu nuk i lanë të flasin, i ashtë gjukatës themelore në Prishtinë, këta thanë që u lënduan shumë, nga ajo që ka dëgjuan brenda. Sidomos vëllai i të ndjerit që thotë se trupin e Ramadanit nuk e ka varrosur ende. Vllavin mas 20 diçka vjetë na kanë nxjerrë pi Prizrenit, se e koni varrosur në Prizren. Edhe kur e kanë nxjerrë që tash është në morgë në Prishtinë, që një muaj e gjysë. Nuk di çfarë dëshmi unë me dhonë tjetër piktime. Me gjitha të mbrojtja, ende dyshon që këta e identifikuan drejt klientin e saj. Ajo qëfar mund të them tash është se dëshmitarët e kanë identifikuar të dyshuarin si pas një pike, e qëfar nëse ka qenë edhe një polis tjetër me pik. Këtë mba se kjo do të shfrytëzoj edhe si arsyetim në kërkesën për hudhje të akt akuzës, të cilën nga e marta ka kohë edhe 30 ditë të tjera për të bërë.